Nostalgjin për të shkuar në Shqipëri nuk duhet ta lëmë të na ikë. E kaluara është shtëpia e kujtimeve të dashurisë dhe të trishtimeve. E shkuara është një rezervuar i madh dhe i pasur me eksperiencë mësime që na ndihmojnë të nisim më tej arsyet tona. Malli për të shkuar në çdo herë më i madh sa më shumë që kalojnë vitet. Por nostalgjia jonë shqiptare ka sidomos malle edhe për të shkuarën komuniste që ishte te dera, por ne nuk ditëm dhe nuk ja hapëm derën ashtu siç duhet, ose më sakt, nuk e mbrojtëm nga ana turistike ashtu siç duhet. Edhe tani, sot, kemi shansin që të hapim njëre mira të derë kur po bëhemi më të ftohtë se kur. Në vitin 2017, sipas Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, 31% e shqiptarëve donin më shumë një sistem autoritar qeverisje sesa demokracinë. Raporti tregonte se pjesa e shqiptarëve që duan qeverisje autoritare është 3 herë më e lartë se ajo e qytetarëve të Evropës Perëndimore. Madje, ajo është më e lartë edhe sesa mesatarja e vendeve komuniste të ngjashme me Shqipërinë, ku treguesi raportohet 28%. Sipas vrojtimit, mbështetja për demokracinë në Shqipëri është ulur ndjeshëm në 6 vitet e fundit, nga 57% që ishte në vitin 2010 në 50% në vitin 2017. Gjetjet e këtij vrojtimi janë rezultati i intervistave direkte. Sipas Berç, hartuesit e sondazhit kanë pyetur 1500 veta për secilin nga 29 vendet e përfshira në vrojtim. Përfundimi kryesor është se në vendet ish-komuniste të lindjes, nostalgjia për të shkuarën, të paktën sipas Berç, është jo e vogël. Për këto dhe të tjera, ndiqni sot Essence, disa kujtime me nostalgji, ku i ftuar është Sefer Pasha. Sefer Pasha, mirëmbrëma, dhe faleminderit që keni ardhur në studion e Essences. Doni t'ju drejtohem me Zoti Sefer apo me shoku Zoti Sefer? Cila është pyetja e durë? Naturisht, jam bashkohor Zoti. Zoti, keni qenë shef i gatishmërisë në Gardën e Republikës. Kjo është edhe një nga arsyet pse unë ju kam ftuar në studio. Çfarë është shefi i gardës, i shefi i gatishmërisë në Gardën e Republikës? Çfarë funksioni ka pasur? Po, para se të i përgjigjem pyetjes tuaj, do ju sugjeroj një mendim. Patjetër. Unë kam qenë në luftën e Kosovës, në Kosharë, dhe kam qelluar me top 75 mm pas brapsje. Mi po në ato kushte, kur qellonim mbi sërbët, nuk ishim mundësira për t'i veshur veshët me pambuk dhe me gjethe lisi. Në këtë kuptim, në një kra mështë nga gjumimet e topave, mështë zvogëluar pak dëgjimi. Kështu që kur të më pyesësh, do t'a ngreshësh pak zërin. Pa tjera. Tani po i këthehem për gjithës tuaj. Unë kam kaluar në disa funksione në Gardën e Republikës. Shefi i gatishmërisë është një nga funksionet e fundit që kam pasur. Është një funksion i klasit të lartë që mbulon shërbimet, si thuash, komplekse të Gardës së Republikës. Aty ka disa deg, ka disa drejtori, janë shërbime specifike me përgjegjësi të madhe shtetërore, sigurohet udhëheqja e partisë, sigurohen delegacionet që vijnë nga bota, sigurohen objektet e rëndësisë veçantë dhe kur më besua kjo detyrë, unë kam punuar me shumë kompetencë, me mjaftë profesionalizëm, me qëllim që detyrën ta realizoj në klasin më të mirë dhe ja kam arritur këtë qëllimi. Arsyeja primare që ju kam ftuar në studio është që po e them kështu pozitivisht, është që keni jetuar dhe për rreth 3 vjet në vilën 31, në vilën e Enver Hoxhës. Si mund të jetonte dhe të punonte një herësh, edhe të kryente detyrën dhe funksionet e tij, një gardist i ri i besuar, për gati 3 vjet me Enver Hoxhën. Si ju thanë që duhet shkoni të bëni detyrën tuaj atje? Kush ju tha? Dhe pse u zgjodhët ju? Po, ju kuptova që ti përgjigjem plotësisht për pyetjes tënde, që është shumë interesante, po ju them një gjë që jeta ime ka qenë me detyra shumë të vështira.
jam detyruar bashkë me forcat e zbulimit shqiptar që të mbaj nën gjuhë dhe kapsula helmuse në disa detyra specifike që kishim në kufirin shtetëror. Pra kjo ka qenë një nga momentet, si të thuash, më dramatike. Kapsula të vogla? Po, të vogla. Me çfarë materiali brenda? Me material helm. Po, me helm. Nëse për shembull asfalia greke do të na kapte, unë duhet dhe kolektemi duhet ta pinim, ta kapshonim kapsulën dhe të vdisnim. Se për shembull një nga terroristët e Dropullit, Anastas Mari, ai terrorizoi Dropullin. Dhe hodhin e erë depon e madhe dhe mapon e Vrisëras ku do shkonte me MCU. Dha urdhren Veroqa të kapet në Athinë dhe të sillet e dvaret litar. Zbulusat që sollën që nga Athina në valigje me shumë mundime i mbanin këto kapsula nën gjuhë dhe terroristin e sollën në Dropull dhe e varën litar. Në këto rrethana, po e kuptoni që këto janë kohë shumë të kaluara. Po për sa kohë keni mbajtur këtë kapsulën në gjuhë? Të tjerët, më shumë. Unë e kam pasur në situatet e mia një orë, një gjysmore, sa kam mbaruar punë në kufirin shtetëror. Koha kur ju punonit në kufi, apo jo? Po, që keni punuar rreth 9 vite? Po, tani do t'i kthehemi për gjithë stuaj. I kthehemi vilës 31. Po, tek vila 31. Unë kam qenë shumë i ri, tek vila 31. Dhe që t'jemi sakt dhe transparent me përgjigjen e pyetjes tuaj, unë nuk kam pasur në një funksion të rëndësishëm. Dhe kur ne biseduam bashk, unë do doja që në studion tënde të vinë figura të tjera që kanë qenë shumë afra e Enver Hoxhës. Për shembull është botusi i veprave të Enver Hoxhës. Nuk flet. Është shoqërusi i tij. Nuk flet. Po nuk flasën, e di këtë gjë. Megjithatë, në vilën 31 nuk kam qenë vetëm unë. I thonit, edhe atëherë i thonit vila 31, si i thonë? Po, vila 31. Po, ka qenë shtëpia e vjetër dhe pastaj u bë edhe shtëpia tjetër. Aty ka pasur, është si të thuash një gjerdan me trupa, me gardistë, me oficer brënda dhe jashtë, derin paradhomen e Enver Hoxhës. Mbetet periuda më e shtrenjtë jimja, më interesante. Qëfar s'kam parë në jetë, në një karierë 20 vjeçare, po shifja Enver Hoxhën disa herë, me një pamja aktori, mënyra si lëviste, gestikulacionet, si mbante veten, si përshëndeste gardistët, si përshëndeste oficerët. Ishte si të thuash ishte një gjë e rrallë dhe unë shkova maleve, ku nuk vajta, me kë nuk u përplasa. Pa i mbeti figura ime emblem, nuk e harrova dot. Edhe një material dhe në një libër që kam bërë, sa herë që dalë në Tiranë, do të shkoj nga bloku, sepse aty e kam parë atë figurë të jashtëzakonshme. Po desha ta lidh këtë gjë që ne e shikonim, disa nga shokët tanë patë mundësi të bëjnë edhe foto me të. Mua nuk më krijua kjo mundësi. E me gjitha të, lidhja jetës sa ti burri, me ato që kam parun, kishtë të bëndje me bibliotekën. Ne e shikonim, i shmërojët jashtë, në qovë se do të hapesh drita në studio, a i nga dhoma gjumit do të shkonte në studio. Po, me sa duket, unë gjithë një amë mëndsoj, dhe oficerat që kanë qenë brënda, aty më thoshin që kur kishte probleme, a i pënonde deri në orët e vonat të natës. A i, kur kishte mundësi, edhe komunikonde, edhe fliste, edhe bënde, për shumull, a i një natë u shqetsua, ishte ftohtë dimër, dhe si oficerët dhe gardistët duket përplasin këmbët aty nga i ftohtë i madhë. A i vuri duar në dritare dhe i pa, që po bëhet poshtë, dhe zbriti. Dhe një nga gardistët që nga librashti, i hapi këtë gjaketën këtu, i tha, po ti s'ke fanel leshi, gardisti nuk mund të thoshte gjë, i qëndroj i gatitur.
Dhe i menjëherë merë në telefon. Merë menjëherë në telefon, Katrias Biun, dhe që të nesëmen, erën fanelat, erën qorapet, erën dorashkat, sepse gardistët që të përballonin ato shërbime ajtë vështira, duhet që dhe të ishin të përgatitur. Ku kanë qenë vendërojet e gardës? Pa, unë nuk mund t'japi tani një përgjigje, sepse aty ka qenë shtëpia e vjetër ku banonte Enver Hoxha, dhe pastaj ai kaloi në shtëpinë e re. Nuk ka ndonjë gjë të veçantë, ishin rojet e gardës në murin rrethues, pastaj ishte oficeri aty tek dera, ishte oficeri brenda, ishte oficeri në paradhom, kështu që gjithçka kur ishte e kopsitur. Kur vjen nga ura e madhe ose ura e vogël, e Parkut Rinia ka pas vendëroje, apo jo? Po patjetër. Kur vjen nga kryeministria ka pasur vendëroje, po? Po. Kur vjen nga libri universitar, vendëroje prap, apo jo? Të gjitha kryzimet nga libri universitar dhe deri tek ish vila e atje ku po e thoni juve, ajo rrugë ishte e ndaluar. Atje mund të shkonte, mund të lëviste vetëm Enver Hoxha. Kështu gardistët kishin problem vetëm djalin e Haxhilleshit Agimi. Ai hidhej mbi gardistët dhe shkonte donte ta bënte këtë rrugë. Po, një gjë është shumë interesante, e lidhë me ato që më kanë ngelur mua në kujtes. Enver Hoxha që shumë i lidhë me bibliotekën e tija. A që lidhë sa, për shëmull, shkonin oficerët, mjekët jashtë shtetit, dhe sildnin në një rache, sildnin në një leckë në kuptimin figurativ, dhe Enver Hoxha e merë dhe veshë. Në një rast atë i thanë se një mjek që ka shkuar në Francë ka sjell një valigje të madhe me libra dhe atë i bëri përshtypje. E kërkoi dhe bisedoi me atë. Ti tha, nuk e sjell asgjë, ke sjell libra. Dhe e diskutuan bashk problemin e librave, librat mjekësor që kishte sjell dhe i bëri shumë përshtypje dhe e bëri si thuash njëri të afërt, sepse që shumë i lidhur me librin. Unë nuk marë përsi për të them se qëfar ka thënë Enver Hoxha, po nga ato se vinin fjalet, nga ato që dëgjoja, Enver Hoxha e kishte dasëm, e kishte fest, kur i vinte një libër, orë të tëra e kalonte në për bibliotek dhe e shikonte biblioteken. Nëse do kishte një libër, këtë do ishte lëvizur, se ishin oficerët. Thoshte, kush e ka lëvizur këtë libër? Ishte aqë lidhur, ishte aqë lidhur me librin dhe sidomos me studion. Tani, po më thoni që Enver Hoxha kishte gardist në koridoret e vilës. Pa tjetër, pa tjetër. Po, kush do e vriste Enver Hoxha brënda në shpi? Nuk është puna se do të vriste Enver Hoxhën. Mjaftonin gardistët tjashtë. Nuk mund të ajap do të një panoram të plot, si ushtarak që jam për geografin, sepse ka lëvizur Enver Hoxha nga shtëpia e vjetër tek shtëpia e re. Por aty ishin në rreshtin e parë ishin gardistët në murin rrethues, pasaj ishte tek porta, pasaj ishte oficeri dhe oficeri i brendshëm. Lëvizte vetëm, mbante një shkop në dorë me të barsolinën e zezë. Për cilin vit flasim? Po, flasim për vitin 69, për 70-ën. 69, 70, 71 gati, ëh? Po. Dhe dhe në takimet që kishte me oficerët, i pyeste me shumë mirë njoje, me shumë mirë sjellje, dhe nuk, edhe kur shikonte në një gjë si që e puna e aty të ftohtit, ai kurrësi ruante marrëdhënie shumë të dashura, i pyeste nga jeni, nga bëni, dhe ai imazh më ka ngelur në mendje. I marë, se pash edhe më vonë, unë shkova dhe të Berisha, më vonë, dhe pash shumë gjërat tjera, por aji që një fenomen në pamje, që një fenomen në sielje, edhe kështu mbetje një imazhin e shumë figurave të gardës që kanë ardhur dhe kanë ikur pa anë e fundë. Kishte botën e tijë dhe i thanë aty,
po ta them këtë edhe për kuriozitet për lexuesit. Dëgjues. I than oficerët që oficerët i than komandantit të gardës se bloku ka qenë i mbushur me nuselale, me ketra, me kunave. Ishin të oborët e vileve. Po, po. Me dhjetra. I than komandantit të gardës ka nuselale tek vila e Enver Hoxhës. Ai tha, po çka këtu? Diku që tha që nuselalja, kur të shtin, kur nxjerr këtu, ajo ka helm. Dhe aty i bëri përshtypje dhe i than mjekut, po jo Jusuf Kalos, i than Fejzi Hoxhës. Dhe Fejzi Hoxha, duke bërë shaka me Enver Hoxhën, se doni që t'i vrisin nuselalet, duke bërë shaka me Enver Hoxhën, në një moment qetësie, ja thot këtë gjë. A i kështë e qeshur, dhe i kështë e thënë, nëse lalja është gjë e bukur, e simboli bukuris, është një mrekulli, mos e luaj nëse lalet, dhe i kështë e qeshur. Si sillesh familja me... ju e shihnit edhe familjen e udhëheqësit? Çështja është se grupet e tjera që kanë qenë tek shtëpia e vjetër, mbase kanë të tjera mbresa, sepse aty dikur bëshin me dhe mbledhjet e byros politike. Ndërsa, kur u kam qenë unë, nuk kam pane me shikonin vetëm në Xhmia Hoxhën, ajo që një grua zonjë, një grua e mrekullueshme. U shëdi se sa heri keni numruar ato pllakat e rrugicave, vazot? Po, të gjitha, jo vetëm pllakat e lulishteve, muret, shpendët, bredhat, sepse ndonjëherë bënim shërbim me 4 orë, ndonjëherë bënim shërbim me 8 orë, dhe ishte një ngarkesë shumë e madhe. Kam mbetur aty tek gjeneratat, tek brezat e gardizëve, të oficerëve që kanë ardhur, kanë ikur, kanë dalë në pension, nëna Enver Hoxhës në mënyrë të veçantë gjylua. Ajo thoshte, ku jeni djemë të nënave, kur kishte festa. Po ju vetë e keni parë udhëheqësin me libra në dorë? Kë? Enverin. Pa tjetër. Po Enver Hoxha, edhe kur dite në Komiteti Qendror, edhe aty do ta kishte një libra në dorë. Edhe aty jashtë, kur dite në verandë, ai që shumë i lidhur me librin dhe kjo është një nga mbresat e mia të pashlyshme. Që i qash zakonisht edhe në shpinë e partisë. Kam një pyetje se nuk na ndjek njëri tani, po është vetëm mes nesh. Kush ja vodhi bibliotekën e Enver Hoxhës? A regjistrohemi? Regjistrohemi. Po. Vjedhja e bibliotekës ka ndodhur kur unë jam kuadri i lartë. Kam ikur dhe jam kthyer. Kam në varësi objekte të rëndësisë veçantë. Por, kanë ardhur në pushtet forcat tjera. Nuk janë... Kanë ardhur... Po, kanë ardhur forcat tjera. Dhe unë isha si të thuash i trëmbur se qëfar do të ndodhja dhe ndodhja jo, dhe më hoqen, më pushuan nga puna. Unë pashtë një rast, një nga figurat e kohës, që në gjithi shofen në lartë, unë isha jashtë, dhe më bushi dy thasë me libra. Njëri, nga ata oficerët, më tha mua, më ndimo, sa ti qojmë librat tek rruga Abdul Frasheri, ku kishte shpinë ai personaliteti. Edhe kështu vajta për të ndimuar. Personaliteti nuk ishte njëri i zakonshëm? Jo, nuk ishte njëri i zakonshëm. Ishte figur kryesore. Pjetër Arbënori. E them unë. Edhe, kur i lash librat atje, shava, si që qajmë ne në Malakastër. Edhe, pash librin dë borra të Kilimanjaros të Ernest Hemingwayt. Kishte rën nga peshat, nga kutit, nga... Atje, thashëm, për të paku, mira libat e Enver Hoxhës t'i marin këta, edhe e mora atë librin dë borra të Kilimanjaros, e futa në gjep, edhe e kam bibliotekën time. Si gjënë më të shtrenë, në qofë se për shumë unë në kohë të vështirë, në kohë drame, në kohë të lashës, do lexoj një nga tregimet e Hemingwayt, Parisi nuk mbaron kur,
një kafe bukur e plot dritë. Dhe e kam jo pse nuk ka tregimtar të tjerë, po sepse këtë e kam kujtim nga biblioteka e Enver Hoxhës. Nuk e di se çfarë bastard e bën këtë gjë, po spaku duhet të ishte ruajtur biblioteka. Pra urdhri veçantë për të marrë librat. Po një gjë, po biblioteka është gjë fare. Po un kam jetuar aty një situatë dramatike dhe me këtë rast un e përshëndes Neri Tancegën, megjithëse jam i kundërt në ide. Ai ka shpëtuar bllogun, se mund të ketë djegur fale vila e Enver Hoxhës, mund të ketë djegur bllogu. Po ai duke qenë një intelektual i klasit të parë e parandaloi turmën e irrituar që mund të bënte kërdin dhe aty ishte një komandant garde, Dane Binaj, që ishte i pamposhtur, ra më të pas se ka vdekur. Por diti ta menaxhoi situatën Neri Tanceka dhe biblioteka është një gjë shumë e dobët, shumë e vogël në raport me dramën që mund të ishte çdo kush shtëpia. Unë sa herë që shkoj nga bloku, ashtu si dhe ju, më merdhe mbit nga Gjermania dhe gjën e parë që më kërkuan ishte ti çoja ke shtëpia e Enver Hoxhës, po grupe turistësh duan ta shikojnë, po ku ishin këtu delfinët, po ku ishin këto, po ku ishin ato? Ajo është një shtëpi krejt e zakonshme në raport me shtëpitë edhe vilat e kohës së oligarkëve. Do të ndërpres pak, do të shkojmë në sugjerime komerciale dhe do të kthehemi në studio me komandantin tonë. Jemi rikthyer në studio me komandant Sefer Pashën. Bëjmë një që të them komandantin, jam në rregull me terminologjinë. A e mbani mend se kam pak merak të pyetjen, prandaj po ju çoj direkte në të. A e mbani mend si ndodhi dhe çfarë ju than për rënien e monumentit të Enver Hoxhës në qendër të Tiranës? Po ju më bëni një pyetje shumë interesante. Është shumë interesante sepse mua që më ke përballë në studio, kam qenë drejtues i forcave të ndërhyrjes së shpejtë. Dhe ato pamjet biblike që shikon atje me qenë me shotgun, me atë luftë të madhe, kanë qenë në ndrejtimin tim. Unë kisha informacion, ashtu si dhe të tjerat, se në prapa sken, pas kulisave, kishte një skenar të përgatitur. Nuk e di, ta them me kompetencë, po thuej që monumenti do të rrëzohej. Ishte zhvidhosur, sepse dhe ai rrëzim ashtu aq vulgar, aq grotesk, ishte i pabindur. Edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të repartit 326, që është një repart heronjësh, dhe të tjerë, dhe policia e Tiranës në drejtimin e Bajramit Zeirit u zgënjyen, u vran, u persekutuan, sepse ishte një gjë, si të thuash, ishte një gjë e mirë menduar. Dhe unë pas kaq viteve kam ikur nga jo situatë shumë i zgënjur, shumë i traumatizuar. Por them, ata që bën këtë gjë me në krye Ramizalin, bën një gjë të mençur. Nuk e futën popullin në gjakderdhje, se ne ishim gati të përgjigjeshim, të mbronim monumentin e Enver Hoxhës, por kaloi pushteti në mënyrë pajësore në duart e demokratëve dhe u bë shumë mirë. Kush ju tha 2-1 net më përpara ose disa ditë më përpara që kujdeset do bjerë monumenti? Ne me trupën e forcave të ndërhyrjes shpejt me sampistët nuk u thamë asgjë, sepse nuk donim që t'i dekorojnim ata. Por kuadrat kryesore e morën vesh. Edhe neve nuk na u tha kështu tull, cop, po unë kuptua që gjërat kanë marrë të tatë pjetën në mënyrë metaforike, sepse ne nuk donim të, pse të mështrojë, ne nuk donim që të dorëzohej pushteti. Por kjo gjë ishte menduar dhe ashtu bë. Pra, e organizuar mirë? Pa, shumë e organizuar. Për mirë apo për keq? Në ndrejtimin e Ramizalis. E stisur më përpara. Në mënyrë që ishte një udhëheqës brillant, e kuptoi që socializmi kishte marrë fund,
nuk donte gjakderdhje dhe Didi ta menaxhoi. Është edhe gjë pse nuk flasin tani asnjë fjalë për të. Ai vërtet ka qenë u thejs komunist, por situatën mundi ta dirigjoi në mënyrë të përsosur. Ju pas ikjes nga vila ku keni shkuar? Po, unë shkova mbarova studimet dhe pastaj shkova dhe punova me rinin në Gjirokastër. Po, me qënë se më përmën dhe vilen, unë duat të them dhe një dy motive të cilat janë shumë interesante. Enver Hoxha, lese e bëjnë diktator, e bëjnë Zeus, e bëjnë vrasës. Ishte apo si ishte diktator Enver Hoxha? Unë jo, asot. Për ju nuk është diktator? Për mua nuk është diktator. Aji, unë kur kam qenë Gjirokastër, edhe gurët e kaldrëmit u ngritën. A i donte të kalonte në Gjirokastër natën, orë dhe vona, që të mos e shikonin Gjirokastër, po u morë vesh dhe që nga Palortoja, që nga Dunavati, në ngëlaqja punëtore, u ngritën dhe rrethuan. Po, çfarë desha të them, a i ka qenë dhe njëri me një botë shumë të ëmbël. Unë mua s'më ka gjelluar, dhe unë në studion të dhe nuk them asgjë që nuk është e vërtet. Unë them ato që kam në optikën time, që kam në mendjen time, që kam në kujtesën time. Kur bisedonin me Enver Hoxhën, ai i donte atë humorin Gjirokastrit. I thoshin një ndodhi të pianecit të Gjirokastrës, që të jemi sinqert, bëhet fjalë ose për Mellanin ose për Nondën. Po çfarë kishte ndodhur që qeshte Enver Hoxha në sokakun e të marrëve, ishte i dehur Mellani. Kishte një shyshe meraki këtu të mbushur. Dhe kur u rëzua, i thoshte vetës, Mellan, cop të bëhesh, të mos ngrihesh e gjallë, po kjo shisha këtu, kjo të mos pësoj gjë. Ose për shembull, një gjë tjetër në Vlorë. Duke biseduar me Sulo Gadesin dhe me të tjerët, oficeri i shërbimit duke qenë i vendosur, duke qenë shumë korrekt, kishte shkruar në proces verbalin e librit kur bënde dorëzimin e turnit tjetër, sonte lartë të këproj 100 kaleur 700 herë. A i kishte qeshur e Enver Hoxha. Po me që jemi në Vlorë, më kanë ngelur në mendje dhe një gjë, që vjeshtë dhe punëtorët po mblidhin portokallet. A i kishte gjetur këto gratë duke nga në bukë. Kishte para atje, turshi, këshu, bukë, të vafra, punëtorët e vafra, dhe arkat plot me portokale. Ju thot, po, pëse së merë një venoj portokale? Po, ato të mbërdhriura, atje të doni të amenin për qafe, një nga ato gratë, ju thot, këto janë të shokut e në verë. Ajo gruja që me njërë, të zdua të them jevë, ajo edhe jepë porosi. Të gjitha portokalet, të shkojnë sonde të këfamilet e punëtorëve. Pas 2-3 ditësh, e takon rastësisht këtë gruan me ngjyrë. Dhe i thot, ha, i qove portokallet? Shukën vërtot, unë i qove portokallet, i morën fëmit, i kanë varur, thot, në bufe, i kanë varur të bo gjaku, edhe thonë, na i ka dëgohë shukën vërtet, s'kan prekur asë një. A i e kështë marë për qafe. Pra, kishte, si thuash, edhe motive nga kjo pjesë e jetës e cila nuk bie në sy, nuk botohet, nuk shkruhet, duken si hiperbola, por janë pjesë e jetës së Enver Hoxhës. Shëtiste shumë në oborrin e vilës 31? Natë e ditë? Po, jo. Ai... Apo dilte më shumë jashtë oborrit? Ja, ishte koha e ti, ishte si thuash e programuar. Në muajin e mars, ai ishte në Vlorë. Aty shtonte pak në pesh. Në muajin qershor ishte në Pogradec. Gjithashtu aty, siç thuaj, ai shtonte në pesh. Korrik gusht ishte në Vlorë. Edhe jo vetëm se ka bërë jetën e atij njeriu të sakrificës, po kur mori vesh që është me diabet, ai dhe e kufizoi ushqimet. Në mëngjes, më kanë thënë këta, hante djathë të bardhë, dy qep të njoma, në orën 11
një mol jeshile dhe pasaj në drek këto supërat e gjerat e tjera. Më ka treguar shefi ushqimit dhe më ka lënë kështu të befasuar, i kërkoj Enver Hoxha në drilon që ti shkonte një qingjën hell dhe e kaloj ai qingjën hell me dru me thëngjit një lisi, ishte mjeshtër me dru... Që mos bën të tymë, thëngjili? Po, ja, po, thëngjili nuk bën tymë, ja, kjo ishte qështja. Edhe pasi e po që mishin, e reguloj tabolinën e Enver Hoxhës, këj oficeri, dhe në dy grepqe e vendosi mishin atje. Dhe pas të bukur që dëshkon të Enver Hoxha. Enver Hoxha pas i bëri zhiro, këthy aty. Dhe i thot, duhet të provoj pak. A i nxori briskun. Biçakun. Por, biçakun. Por oficeri e mbate shumë të mpret. Shumë të mpret biçakun. Dhe më ka thënë që gatit më pushon dhe zëmra se kur do priste e Enver Hoxha, atë copën e mishit të brinjen, unë kësha frikë se mosë do të kalon të brisku si plumbi dhe do të pëson të gjenë Enver Hoxha. Por, thot, a i preu me kujdes, more një qik mish dhe kaqin, ja përsodhëm familjes, që shumë i kujdeshëm. Ati i vindje djathin nga Libohova. Nga Libohova. Nga Libohova. Sepse, pse nga Libohova? Si që më shpjeguan, kulotat e Libohovës, të një pravishtës, të suhus, ishin me shumë vitamina për delen. Ato përdori një loj gjëmbi që e bënde djathin pak të veçan. Me gjitha të, kur Enver Hoxha ka marrë vesh që bëhesh djathi veçan për të Libohov, ka bërë vretje. Dhe i ka thënë ati krojt, që është kjo, të mos e dëgjoj më, si gjithë të tjerët. Edhe, kjo ishte jeta e tia. I shko në takim djali Ismail Qemalit, Qazim Bejblora, që ishte shefi kabinetit të Ismail Qemalit. Oficeri në këmë, ma ka shpiguar oficeri. Dhe i thot Enver Hoxha, pa ngujtë në tabulina, pse keni ardhur? I thot jam djali Ismail Qemalit dhe dua pensionin që më ka dhënë me zogu. Enver Hoxha me dy fjali thot, si gjithë të tjerët, shko puno të marrish pensionin. Dhe enzori për jashta. Është tjetër gjë pse Qazim Bejblora përfundoi në Urratis, u zëmërua, iku në strug, dhe unë e kam ndjekur jetën e tia. Ai ka qenë inxhinier ndërtimi, ka shumë merita, edhe i gjetëm dhe pllakën e varrit që ja kishin ndruar ustruganët. Kjo ishte jeta e Enver Hoxhës. Motoja e tia ishte puna. Nuk donte ai këtu, nuk mund kishte për shembull në komitetin qendror, në kryeministri, gra të veshur me minifunde e tjera tjera, kishte një jetë. Na minifunde s'mund të visheshin, s'kishte shanse për minifunde. Mbase unë e thash, po nuk e kuptova, mbi gjuhë. Edhe bukur është mbi gjuhë tani se nuk kanë gjë. Mbase kjo është pak figurative. E kuptova. Por unë që kam qenë në gard dhe aty dola në pension dhe në vitet e mëvonshme, unë kam parë çuditëra dhe më ka ngelur ai imazh i atyre grave, i atyre zonjave që shkonin në punë dhe i pristin familjet. Ama, kur e shikoje udhëheqësin të veshur bukur mbi ato këpucët e lustruara në ngjyrë mjalti, kishe pak kënaqësit, kishe edhe ti një veshje si të ati, apo jo? Apo se qoje fare në mendje që edhe ti një djalë i ri, gardist, simpatik, lab, deshe dhe të visheshe bukur? Mirë, pyetja është me vend. Po edhe administrata e Enver Hoxhës, Mehmet Sheut, edhe ata më bashin. Po më base unë bëra përshkrimin interesant Enver Hoxhës, sepse ai i tillë që dhe kjo ka ngelur në kujtesën time, figura e tia, aq universale, aq komplekse, që se kam gjetur tek të tjerët, kush kam kuar, kush kam hyrë. Ajo është veti e veçantë. Jo më kot ishte ai që ishte, për mirë ose për keq. Asnjë se kishte atë figurën e tij. Mund ta kishte ndonjë tjetër, po që prapë qëndronte anash. Un po shtoj edhe diçka. Aty vinin të huaj.
Në takime? Me pak, por të tëra ta delin të mahnitur nga komunikimi me Enver Hoxhën. Të siguroj që edhe sot, po të takosh udhëheqësit shpirtëror të shqiptarëve, del i mahnitur nga takimet me ta. Si është ajo shpreha, si ka ndodhur, jo shpreha, po si ka ndodhur që shqiptari nuk e ka lindur lokja prej barkut, por huta prej qarkut? Që ta zbërthej këtë gjë mirë unë, po të them një gjë. Është një fotografi që u kam dalë me gruan. Unë nuk isha pushuar nga puna. Edhe kur pas fitores së demokracisë... Kjo është zonja juaj, jo? Po. U bën disa arrestime në Tiranë. Edhe gruaja ime prisi arrestimin tim. E përshëndesin. U bën disa arrestime në Tiranë? Po, disa arrestime. Bile njëri, edhe komandanti gardës, e tjera, tjera. Më falë, në cilin vit, lutëm? Urdo? Në cilin vit? Po, fillë sa fitoj demokracia në 92-qin, pas asaj periude. Edhe gruja ime, u trëmë, unë isha me shërbim. Të gjitha veprat e Enverozë që ki kësha në shpi, të klasikve të marxizm-leninizmit, Hegelin që kisha, qëfar nuk kësha zgjedhur se ishin të punës time, gruja i kështë e marën me thasë, dhe poshtë palatit u kështë e vënë zjarë, që konë dhe tërë palati. Kure dhe unë që ke bërë shu, po tha i hoqja qafe, dhe tani unë djej bërë shlegun, se i kisha blerë, rreth, nga ka shkuar, dhe ishte kjo. Po, që të dalë të këpërgjigja e pyetjes tënde, për atë shprehen, shqiptarin, nuk ka lindur lokja për barkut, për hunda, për qarkut. Ja thanë Enver Hoxhës në Tropoj, ja thaj malësori, i malësori baladesk, i malësori jashtë zakonëshme. E kam fotografin e tia të Enver Hoxhës në studion time. Dhe unë qëfari e kam pas mikë më i këmë zegjon, i thash diqka, që e sënoj e Enver Hoxhën, dhe po e them këtu në studion tënde, më i këmë zegjua, më foli mirë për Enver Hoxhën, dhe më i këmë zegjua, ishte njëri i ditur, ishte filozof, ishte publicist, ishte eseist, ishte poet. A i kishte mendim pozitiv. Por, ka dhe të tjerë, për shumull, ne kemi një nga Malakastra, Halim Zano, ka qenë shoqërusi Enver Hoxhës, ka qenë dy figurat të mëdha, Xhema Bazi nga Qërushi dhe Halim Zano. Ne në Malakastrë, pas me meqeut, kishëm Halim Zanon, djalitia, i cili është profesor i geodozisë kozmike, i ka kujtimet i tjatit, të shkruara, dhe nuk e nëzijar i kam thënë, e këmën... Do ma japësht e njerë përgjigjen Enver Hoxha, diktator apo udhëheqës? Enver Hoxha ishte udhëheqës popullor. Apo ishte udhëheqës diktator? Jo, unë e njo etimologjin e fjallës diktator, sepse jam si të thuash dhe studios i ati mjeshtit të gjuhës që i rëmbjën bibliotekën. Enver Hoxha nuk ishte diktator. Po që farë ka ndodhur që ju të kuptoni plosisht atë mendim që unë kam në kokë, nga to që di, nga to që kam studuar, dhe që merem edhe sot, Mehmet Sheu, Kadrias Biu edhe të tjerë, e donin Enver Hoxhën, po deri në një farë caku, ata nuk e donin socializmin. Nuk e donin socializmin e tia dhe prisin pa dyshim vdekjen e tia. Mua më thanë oficerët e gardës që ndodhë në mbledhen e plenumit Komitetit Qendror. Enver Hoxha i tha Kadrias Biut, ti ka zili moçaleve që më merri në telefon edhe kur digje një mullar bari, si nuk më the që ka ardhur panajot plakun Pashaliman? I thash Justi Kapa, thaj, Justi Kapa kishte vdekur. Pra, aty kishte një... Kishtë si të thuash një veprimtari e cila donde të amenonde jetën e Enver Hoxhës, por ishte i pamposhtë, ishte i zoti, ishte intuitiv. Edhe pse i than Udba e Jugoslave që të vrisin në Enver Hoxhën, i than, a i umbrojt, nuk mund të kape do të gafil. Komandant, kush ishte Gega? Urdo? Gega. Kush ishte? Kjo ka qenë nga guzhinjer nga borja e kukësit. Dhe
ai ja bënte, si më ka treguar, ja bënte ushqimet Enver Hoxhës që ai ja kërkonte, edhe ëmbëlsirën, edhe gjërat më të mira, po t'ja bënte gega i Shistavecit, ai do t'i hante pa më dyshen më të vogël. Po si është historia që nuk e thriti me jo Enver, po jo shoku Enver, po. Po ja, pra ja, këtë ligjrat nuk të mbarova të plot. Ai lidhi me të marrdhënie aq të mira sa ai i thoshte Enver, nuk i thoshte kështu, nuk i thoshte shoku Enver, se gjithë të tjerët. A si bëj fjalë? Që ai letishte në tavolin, letishte në xhiro, letishte në një aktivitet, Enver Hoxha kishte hije të rëndë, ishte mal. Dhe marrëdhëniet e këtij gegës ishin të tilla me Enver Hoxhën, që ai thoshte Enver, edhe që ndoi pa kohë atje. Ku kishte mësuar të gatuonte? Urdhë? Gega, ku kishte mësuar të gatuonte? Po, ajo është një histori shumë e gjatë e gegës. Ai u kualifikua edhe në Francë. E kualifikuan edhe në Francë, u kthye prandaj dhe e zgjodhën aty. Ishte drejtoria e pritjes, ishte një drejtori e fuqishme me personel, me kuadër, edhe e zgjodhën si dhe shumë të tjerë. Pse thoni ju që në familjet e bllokut lumturia nuk u pa kurrë? Po. Që të jem kështu i sinqert, po t'jap një përgjigje në pamje pak si kështu, që e si e pakopsidur. Në një, jo në zbëjmë fjalë për të kë familja Enver Hoxhës. Familja Enver Hoxhës ishë një familje e shajnë. Po në një familje tjetë të blogut, një nga ato buguroshet, ullë atje në shkallë, edhe me një linjë, ju duk dhe seksi. E panë edhe gardistët, edhe oficerët, edhe që është këshu. Por, ku si mund të flisin, njëri nga oficerët guxoi dhe shkoi i thot komandantit gardës. I thot, o, pam këtë skenë atje. Nga familja Mehmet Sheut? U nuk e thash këtë gjë. E thash. Edhe, ai e drejton për tek Sulo Gradeci. Dhe Sulo Gradeci, pasi e dëgjoi, i tha, dëgjoj ti djalë, tha, mirë bërë që më the, po garda nuk është vendi i kuriozitetit. Garda dhe punojësit e saj nuk janë, nuk merren me kurreshte, nuk janë kurreshtarë, nuk mbajmë në kurreshtarë. As ata që mësojnë gjuhën huaja. Këtu ne duam profesionistë klasë të parë, që pa e gjë, s'pa gjë. Prandaj ik, po të fal këtë radhë dhe mos u merr me detaje të tilla. Po pse nuk kishte lumturi në blok? E pare punës vetë Enver Hoxha, sidomos pasi i rasë mundja. Nuk ishte i lumë, dosa kishte përgjësi shumë të madhe. Unë edhe për libën e Jusuf Kalus kam rezerva. Nuk mund të hyje në blok, aq i lirë, absolutisht, sepse ishin të kontroluar, kishte një drejtori, sigurimi shtetit, ishte suverenimi e tjera. Po pse si që të lumtur në blok, nuk mund kishte lumturi, ishte vështirë, duheshin realizuar detyrat, shumë gjëra nuk në hesnin, edhe në këtë kuptim, ashtu, të mbërdhiur ishin, vërtet, në pamje, duke është sikur gjithë shka shkon të mbarë, Enver Hoxha nuk të lejonte, a i e mori vesh vonë fjallën në blok, sa që është kjo fjallë, edhe ja shpjeguan, s'ishte një fjalë e krijuar nga Enver Hoxha dhe nga qeveria, por e krijoi populli, e pa populli që u rrethua një pjesë e Tiranës nga garda dhe i mbeti blok. Por ka qenë një buthegjës dhe shumë kërkus. Për shembull, në një mbledhje i pyet Enver Hoxha, kush është caktuar drejtori i punimeve të Fierzës? I than ata, shokon bërë është caktuar Farudin Hoxha. A i thot Kadrijes Biut. Kadri, Farudin Hoxha të meret në përpunim nga sigurimi shtetit edhe për një kokërërër. Pra, me aqë përgjësi do të ndërtohoj diga, sa edhe një kokërërër të dijej se ku përshkonte.
Në këtë kuptim, ajo jetë që ashtu, që jo si duket në reklam, që jetë e vështirë, unë e di shumë mirë, se nuk bëhe shaka me në verogjen, u ble një aparatur në Poloni. Për? Dhe kjo aparatur përgjonte telefonin e Enver Hoxhës. Dhe këtë telefon mund të ngjite vetëm Enver Hoxha. Dhe kush merrte në telefon, aty do të regjistrohej. Thuhet, gjithnjë këto tashti janë balada, që edhe telefonata e Mehmet Sheut me Enver Hoxhën para sa i të vriste veten, thuhet se ka një telefonat, çfarë nuk thot sot publicistika shqiptare, por ishte gjithçka e kontrolluar, ishte gjithçka në mendjen e vet, ishte shtet i fuqishëm. Në këtë kuptim, ata nuk pan kështu në një lumturi të jashtëzakonshme. Ishte më i lumtur populli jashtë bllokut se sa ata të bllokut, besoj. Po tani, shiko, i lumtur në mbyllje. Më dëgjo të lutem. Ti ishe i lumtur? Enver Hoxha kishte edhe atë botën e tia. Kur atje e shkoj Pol Milezi në shtëpinë e Enver Hoxhës, a i bërë një lapsus, a nuk e di. Poli? Pol Milezi, dhe i thotë, se po i përgjigjen pyetjes tënde, ti i thotë, jeton këtu si kral, si lord, por unë kam parë lagjet e Tiranës që janë keq, janë të varfër, janë. A i thotë, Pol, pyra ki, se të nëzore ashtë, jenë në shtëpin time. Kjo mund tjetë dhe e hiperbol. Por, a i ishte. Pse nuk e njifte e gjëndjen? E njifte e gjëndjen. Por nuk mund të bëndë e më shumë. Përëndaj socializmi dështoj, e mundi kapitali. Kapitali e mundi revolucionin. A ishte në një rrugë pa krye. Dhe, ashtu dodi. Da i dodi. Të falenderoj për bisedën, me këto kujtimet e tua, edhe që nuk besoj që ka në një gjendje më të madhe emocionale që mund t'i ndryshoj dhe nuk e pse t'i ndryshojmë, sepse nostalgjia është, duhet jetoj ende mes nesh, por jam i bindur që ke kaluar një kohë mirë, ke jetuar mirë në atë kohë. Besoj se edhe gardistët kanë pasur rroga dhe jo shumë shpenzime dhe kanë marrë edhe përfitime të mira, apo jo, ushqime të tjera. Kjo është e vërtet. Është e vërtet. Në kam bajtu shteti, po edhe detyrot... Këri qenë edhe njërës, më dhe kultivuar, më ndryshë. Po edhe detyrot e kemi bërë mirë, dhe po të themi gjë, dhe këri dhe me karakterin. Unë kam punuar dhe me Berishën. Kam punuar me Berishën dhe aty ka qenë dhe i zetë haqia. E fundit pytjet që da mbyllim, pas i ikët nga garda, keni shërbyrë 9 vjetë në Kufi, në Kakavi. Ati keni pritur dhe keni përcjellë Shtrauzin tjetër? Unë dhe doja që ti të mëftosh njërë tjetër. Unë mua më mbajte në Kakavi 9 vjetë, sepse që shumë konsekuencë, që shumë i kujteshëm, a i se nuk martohesh adot, sepse më donin vajzat e droblit, i doja dhe unë, po ato kishin... Biografit kishin. Po ato kishin probleme, kishin të aratisur, të tira tjera. Por Kakavia ka qenë dhe një vëndi qudishëm, aty ka qenë Hani, ku hante një qënë një Alipasha, aty ka kaluar Bajroni, aty ka ardhur Naim Frashëri, aty ka kaluar, aty ka fjetur, aty ka kërsyr Usman Taka. Kë keni pritur dhe përcjell në Kakavi? Më thoni pak personajet e... Unë Kakavi kam pritur dhe kam përcjell. Në rolin e kujt keni qënë? Qëfar roli keni pasur? Komandant. Komandant, dhe? Komandant i fuqishëm. Ta bëjmë pak listën, Shtrauzin. Shtrauzin. Gruan e mjekut të penicilinës Flemingut. Qëfar bëndë ajo? Ishte deputete ajo në parlamentin grek. Në parlamentin grek. Po, kësa ardhë për vizit. Dhe ajo, në takimin me mua, mbetje pëfasuar, se unë i folja për Kazenzagin, i folja për shkrimtarat grek, dhe nuk e besonde, që o bushtarakët të qytarët, më e kapele, që shkujo, edhe, por, po më tha një gjë, Kodoshka, kur e përcollet e porta, me tela, më tha, kur të vijerën tjetër, të mos jenë këta telat me gjë, ma unë nuk i thash gjë. Pasaj, shumë figurat të tjera që kalonin në Kakavi, me urdhër nga lartë, ambasador, figurat të zbulimit, njërës të cilët duk mereshin vesh, po vinin për endeja, dhe
Dhe kujtimi më i bukurimi, më i bukuri, më i rralli është që unë aty kam pritur gruan e Jusuf Gërvallës. Me djalin, Jusuf Gërvalla. Zana më duket se që? Po. Jusuf Gërvalla u vran bashkë me të vllan, e vran në Gjermani. Në Gjermani. Dhe në makinë. Kishim më urdhër do të vi një grua e rëndësishme. Dhe do të keni shumë kujdes në pritjen e saj. Ajo erdhi bashkë me djalin, me premtonin dhe me këtë që me vajzën që është ministre Donika. Me Donikën. Un i mbaja syt në mëngjes, aty ju kaloi edhe ambasadori jon, i mbaja syt në taracën greke, se mos hapni në zjarr dhe e mbuloja këtë Donikën me trupin tim. Hasë edhe po të bjen plumat, të bjen mbi mua. Dhe derisa e futëm në dogan, dhe un e ka marr vesh me vones vetëm kur u bën koncertet e majit. Dhe kjo i ra flautës, vajza që kjo ishte vajza e Jusuf Gërvallës. Më ke thënë që ke një peng me Enverin që s'ke bërë një foto. Po, unë të kam dhe... Me qënë se ke një peng, po të bëj unë një dhurat. Falemdejt. Falemdejt. Shtu që falemdejt. Saher që... Falemdejt. Po të them një gjë. Unë doja ata bëja një foto, isha fshatar. Po, vazhdo. Po, isha fshatar. Dhe nuk e dija ta ardhmën time. Doja ta bëja një foto, po kjo ishte e pamundur. Nuk mund t'i afrohesh Enverogjës. Kishe emocione? Një shoku im, jo, po nuk isha unë. Nuk u gjendë. Po aty ishte shoqëruesi, i pari, i dyti, i treti, kush të bënte foto me Enverogjën. Një nga shokët tanë bëri një foto. Dhe kur e demokracia, iku në Amerikë. A iku në Amerikë dhe sa e pan atje me foton e Enverogjës, pu, ti ke qenë shoqëruesi i Enverogjës 8 vjet dhe i gjetën punë, i gjetën në shtëpi e tëra të mirat. Ata që kishin ikur pikërisht nga ai regjim. Po, nga ai regjim. Të falenderoj. Faleminderit të gjithë të mirat. Me qenë se ke pengun që se ke bërë foton me Enverogjën, po ta bëj unë këtë dhurat. Ky është suveniri sot për sot, është suveniri më i shitur në kryeqytet, por edhe më gjerë. Jo vetëm nga të huajt, por edhe nga shqiptarët që ja bëjnë dhurat njëri tjetrit. E mirë e keqe, këta jemi ne, kjo është historia jonë, shihemi herën tjetër. Natën e mirë.